Paskira, mirë se vjen video në rej, mirë se vjen tutorial në ri. Sot kena me folë për një efekt interesant, kena me folë për hologram effect. Para një muj e gjys, dua piko me pat bo një challenge ku o kon me fitu 1.000 euro edhe me kriju një video me temën e duës, edhe unë e pata bo me qëtë hologramin. Fatkeqësisht me fitu s'kom fitu, po mu ju tregu se qyshe kom bo qatë efekt që quhet hologram effect. Edhe është gjë interesant, nëse nuk e ke po videon, që kjo është videoja. A i ke qëtë me i kam, kretë shok të kështu që të kam feju. Por të në që tjetën për pasës, po të me dhe e s'ke shpërë të pasës pashën të shajsa. Po ku me gjithë? Qka u mëre kjo? Dua.com, qëtu e ti fotën e jetës. është aplikacion telefon, njëherë gjësosh edhe qdo sekund vjen atu me persona që po e kërkojnë njëtin fatë se ti. Jo beshuj. E a jam vishtë Kosovës këtu, a? Të Kosovës, të Shqipëris, Zvicër, Gjermani, deri në Bangladesh atje. Ku sa fort? Mos haro, dua.com. Nëse këqyre qatë video, jepja një koment poshtë kaltëm se që shukon, edhe atë ka pëlqy. Në ndërkohën e mëjmë me të regu ty rreth qati efekti. Efekti u bo me After Effects, besëm që është këgja i letë me bo. Kretë që ka duhet ty për me gjiru, është me gjiru vetin të full, për shembull me llogarit që çto është efekti, edhe me gjiru vetin të full ose të prek qështo në efekt. Kaq është, s'ki nevojë me i bo 2-3 video ose një empty background ose kështo. Veç një video. E video në hologramit unë e kom bo screen record. Do me thonë nuk unë një screen record i telefonit, ku kom veç dua.com të u bo loop të ankorë. Këtë që kom bo masane i montaj, u kon që e kom hek qëtë screen record e nalt, mos me u vrej që është. Edhe ka që ka pos. Po është edhe një sen interesant. Unë e video në kom gjiru 2 herë, pse? Se një herë e kom gjiru pa dritë në ftyrë. Do me thonë nëse ti videon ki me reagu me një hologram, edhe e gjiron pa dritë në ftyrë, nuk del qaq mirë, se nuk duke që ti për një me jetu full ose jetu pas aktivitet me një hologram. Qa po du me thonë me këta, shkojmë të video e parë që e kom po, njëherë edhe e shumë pjesën ku one kom full me hologram. Edhe për vreni që nuk ka pas kur farë dritë në ftyrë. Ti nëse e kështë e këqyrë, kështë e thonë, se pas ka para qitë bashmirë. Qa kom po one e kom rritë gjiru prap, edhe e kom qitë një dritë qështu në ftyrë, si kur që kjetë qështu qështë. Edhe tani qa dritë e kom po vish pak të kalter. Efekti u kun shumë aj mirë. Do me thonë, ta shenjita video është, veç e kom përsërit qatë aktrem edhe njëherë, edhe për vreni që duket që tash unë veç jam të humor me hologrami. Do me thonë, mos hara qitja një dritë ftyrës. Na kena me editu në After Effects 2021, nuk ka lidhje versioni heq se cili është, po unë qëta e kam qëta bjo galzaj. Veç para se mja njës për pi një fyt gëllën igëlla. Okej, një 5-4, edhe po e marrë screen record. Okej. Tash, krejt që kena me bo është videon që kja këtru, e qatë në timeline, edhe e zgjidh pjesën ku unë e kom këqyr anej. Do me thonë që ke pjesa qëto, po e bëj cut shumë, që me leon vesh një 5-6 sekonda, edhe këta e ngrejmë krejt në fillim, edhe tash këta e ngrejmë për me bo timeline-in sa ma të madhë, trim come to work area. Krejt që ka me bo është me ishtu lumetri color, edhe me e këthy në Rec 709, browse, video editing stuff, as gamut, ok, edhe thjesht ja ullëm exposure, kishe u kon not. Qka pas pun? Tash, shka kena me bo, është me kop screen recording, dua.com, edhe e ngrem e lëshojmë në timeline. Klikojmë shkronjën S për scale, e ullëm scale-in ka gja shumë, e pozicionojmë te pjesa këtu në altë, ku logaritet që one jam kon të këqyrë. Krit në regullina, për logaritet madhë që e kena prej videon, super. Tash shkojmë te edit, edhe shkojmë te preferences, edhe shkojmë te scripting and expressions. Qëta duni me pas ju tik? Allow scripts to write files and access network. E ban tik, nëse se ki, edhe klikon OK. Na kena me përdor një farë skripte. Skripte është prej production crate. Efekti mu me thonë që është i gatshëm crate. Për me downloadu skripten, linkun e keni në description. Ta shkret që kena me bo është me post kliku me videon ku ki me bo hologram, me shku te file, scripts, edhe me shku te run script file. Edhe do më thonë skripta ka më konë që kja, që edhe ti ki me morë. Thjesht shkret që ki me bo është me selektu që ta edhe me bo open. Edhe i ki disa mundësi. Do më thonë është basic, tani ki evil, tani ki lost transmission, nëse të hupë sinjali, është kishe për ma herët ma e vjetër. Order 66, projector, random, underwater, warzone, edhe basic pra. Për efektin tem, unë veç e kom përdor basic. Edhe veç e klikën plusin qëto, që i vjen apply this preset. Edhe e heku me se kjo mos na vyn, për shumë që
e krijoj vet, e kompozoj, ja qiti efektet krejt. Po, unë që kom ndryshu kon edhe projection rays, që janë rrezet se prej kujt o të dalë që kjo hologram. Te kjo video llogaritet që telefoni u kon qëto, se kur flen tema telefonin të kryet, edhe unë e kom pas telefonin qëto, çka du me bo është mi thonë, hej, unë e rrezet për du me dalë prej telefonit, jo që kënej përpjet ka e keniste. Edhe veç e klikën qëto për shembull. Pesho që në rastin tem nuk po ngrej shumë rreze, na mujna me ul halo ma poshtë, po në drejtim telefonit, që i bjen qëto. Edhe thjesht mund është me ndryshu për shembull opacity u 50, unë e po du me alon 20. Veç sa mu po që rrezet janë të orë prej telefonit. Po nëse kjo nuk përshtatet ty, ti mund është me bo edhe me sanatira, për shembull me ndryshu edhe ngjyrën. Nëse është e kaltër, ti do me bo të kuqe, nështë do çashtu thjesht po ki qef. Po mund është me ndryshu edhe sanatira, për shembull glowin, prej 3.0, sa ma numri ma i madh, glowi kom ma i vogël. Pe vren, ose numri sa ma i vogël, glowi ma i madh. Ka njerë shtu efektet funksionojnë të kundërtën e numrit. Këtë tjera do më thonë krejt ti mund është vetë me ndryshu. Unë e po e lo të kaltër, që ashtu që shke. Ti kom qitë qëto pak të kaltër për mi argan, jam mundu me një solid layer, po kjo nuk është paqore me bo, unë veç e kom provu, e bojna dikon blue qështu diçka, edhe thjesht që ta mund është me bo, pianoli syni njëherë, thjesht mund është me bo për shemëll, kishe është të rezatu edhe te one. Po nuk o që del ku me ditë sa mirë, feather mujna mi shtu ekstrem shumë, edhe opacity, për me ndryshu feather, e klikon shkronjën F, për me ndryshu opacity, klikon shkronjën T. Edhe opacity ja ullëm për shemëll, qka që. Mujna me thonë që ka rezatu pak për mi. Tash krejt për fund, veç shkon të file, edhe i thu export add to Adobe Media Encoder Q, që tash për shemëll, i thujna në desktop, e shkujna hologram effect, edhe shkujmë të match source high bitrate, kjo është settingsat e videos. Video në kom pas 4K, export video, export audio, render at maximum depth, edhe qëto e kom bo 50, use maximum render quality, edhe edhe kom kliku të e gjelë për të qëtu start queue. Që kjo saj përket hologramit, e kom kriju edhe një kurs për Adobe Premiere Pro që është prej zeros deri në fund, për një person që nuk kam mësu asë njëherë montaj, të më thonë i ka 4 orë material edhe i ka 28 video. Kursi është krejt online edhe është në website-in edukohonline.com. Hyn këtë website, jepja një shikim nëse të pëlqen, merre kursin edhe mësohu edhe ti me bo montajat furta. Nëse ju ka pëlqyer kjo video, mos harro bani like, subscribe edhe na shihim në video në ardhshme. Peace out.